potenciali eqetir në një kontribut të madh në jetës ekonomike e shoqërore të vendit. USAID ka njohur këtë potencial të trinjve që moti. USAID deri më tani ka investuar 55 milion dolar në trinjve në arsim. Keni rehabilituar 31 shkolla duke përmirësuar përvojnë arsimit për e 30.000 nxënës. Dhe më vonë kemi vazhduar me programet që janë fokusuar në arsimin bazik. Në vitin 2019 filluar një program të lloj tjetër që ishte programi Up to Youth, ku të rinjt u angazhuan si partner në zhvillimin e tyre. Pra në vend se t'i shohim të rinjt si shfrytëzues të programit, ne ata u dham rolin e bashk krijuesit të këtyre programeve. Është koha që të rinjt bëjnë lider, që ne është koha që ata të shfrytëzojmë leadershipin e tyre. Dhe tani që përmbyllim programin, me sukses programin Up to You, do ju jeni gjenerata që do të përcaktoj fatin e ardhshëm të Kosovës. Unë e di se Kosova është në duart, fati i Kosovës është në duart të mira. USAID është shumë i përkushtuar që të vazhdoj të angazhoj të rinjt si partner në zhvillim. Ju jeni ata që do të ndihmoni në ngritjen e një gjenerate të re të qytetarëve aktiv. Pra, Up to Youth, parashë botën ku të rinjët mund të shërbejnë dhe të thëtë njërë proaktive për ndryshimin transformativ brenda komunitetit e tyre. Ideja ka qenë që duke ofruar mjetet e nevojshme dhe të duhura mbështetjen dhe trajnimin dhe duke kultivuar bashkëpunimin dhe mundësin, rinia mund të transformohet në ndryshimin arkitekturës duke e formësuar shoqërinë me punën e madhe të tyre dhe vizionin që kanë. Dhe këtë gjë ju e keni bërë tani më. Ju që keni dëshmuar progresin ditor për 5 vitet e fundit, i kam vizituar dy herë që nga ky projekt, ky aktivitet ka filluar, pra përderisa ju keni parë historinë e Up to Youth, kanë qenë dëshmitar e vetëm e pjesëve të vogla të punës së juaj këto. Mi po kjo më jep një pamje të freskët të shoh punën që është që bëhet dhe të shoh se çfarë po ndodh. Dhe ka qenë vërtet e fuqishme. Kjo rini sot bëri shumë ndryshime pozitive në komunitetin ku ishin. Up to Youth ofroi rreth 1000 trajnime për shkatësi të buta. Këto trajnime i ndihmuan të rinjve të përmirësojnë aftësit e tyre dhe të bëhen lider të cilët i shohim sot në sall. Trajnimet të cilat u ofruan si leadershipi, vendimarrja, avokimi, mentorimi, toleranca, empatia si dhe shumë trajnime të tjera mundësuan që të rinjt të pajisjet me aftësit nevojshme për të bërë ndryshime në komunitet. Në këto iniciativa u angazhuan mbi 4.000 të rinj, ku këta të rinj së bashku me aktorë të ndryshëm identifikuan dhe adresuan sfida të ndryshme në komunitetin e tyre. Në përmjet iniciativave të rinj dizajnuan dhe realizuan mbi 100 fushata të ndryshme për të avokuar për çështje të ndryshme në komunitetin e tyre.